Ushtrimi 7. Në cilin kuadrant mbaron këndi me vlerë x, në qoftë se dihet që prodhimi sinus x-it me cosinus x-in është pozitiv, dihet edhe që shuma e sinus x-it me cosinus x-in është negative. Fakti që, pra ne duhet të gjejmë se në cilin kuadrant ndodhet këndi x, duke e ndarë sinusin dhe cosinusin sipas kuadranteve. Kjo është kuadrant i parë, i dytë, i tretë dhe i katërt i planit koordinativ. Në kuadrantin e parë dhe sinusi dhe kosinusi i këndit x janë pozitiv. Në kuadrantin e dytë, sinusi është pozitiv, ndërsa kosinusi është negativ. Kosinusi përfaqëson abscisën e pikave të kuadrantit të dytë. Në kuadrantin e tretë dhe sinusi dhe kosinusi janë të dy negativ. Dhe në kuadrantin e katërt, sinusi është negativ, kosinusi është pozitiv. Ndërsa për tangentin, pastaj duke qenë se tangenti jepet si raport i sinusit me kosinusin, atëherë raporti i dy numrave pozitiv është pozitiv, kështu që themi tangenti x-i është pozitiv në kuadrantin e parë, në kuadrantin e dytë i bie jetë negativ, në kuadrantin e tretë është pozitiv dhe në kuadrantin e katërt është negativ. Atëherë, ne dim për këndin x që prodhimi sinusit me kosinusin është pozitiv. Prodhimi dy numrave është pozitiv ose në qoftë se të dy janë pozitiv ose në qoftë se të dy janë negativ. Pra i bie që sinus x-i më i madh se 0 dhe kosinus x-i më i madh se 0, pra ose të dy janë pozitiv, ose të dy janë negativ, pra sinus x-i tjetë më i vogël se 0, dhe një kosisht edhe kosinus x-i tjetë më i vogël se 0. Vetëm prodhimi dy numrave me të njëjtën shenjë është numër pozitiv. Nga rasti nga kushti dytë tani, do e për të shojmë se në cilin kuadrant do ndodhet këndi, duke plotësuar dhe kushtin e dytë. Nga kushti i parë, sinusi dhe kosinusi pozitiv janë në kuadrantin e parë, të dy negativ janë në kuadrantin e tretë. Pra këndi ndodhet ose në kuadrantin e parë, ose në kuadrantin e tretë. Shojmë kushtin e dytë, me qënë se shuma e sinus x-it me cosinus x-in është negative, shuma e dy numrave të dy pozitiv nuk mund tjetë asë njerë numër negativ, pra përjashtohet kuadranti i parë. Kështu që vetëm shuma e dy numrave negative shpërsëri negative, pra këndi x në rastin ton e ka mbarimin në kuadrantin e tretë, sepse vetëm në këtë mënyrë mund të plotësoj të dyja kushtet e dhëna. Rasti B, në cilin kuadrant pra mbaron këndi në qoftë se dihet që sinusi i tij është pozitiv, ndërsa tangenti i tij është negativ. Atëherë, sinusi pozitiv është në kuadrantin e parë dhe në kuadrantin e dytë. Kështu që këndi x do e ketë mbarimin ose në kuadrantin e parë ose në kuadrantin e dytë. Këtë do e përcaktoj kushti i dytë, me qënë se tangenti ku është negativ? Është në kuadrantin e dytë, pra në njërin nga këta kuadrante, tangenti do t'jetë negativ që është kuadranti i dytë. Atëherë bie që në këtë rast këndi x pra të ketë mbarimin pikërisht në kuadrantin e dytë të sistemit koordinativ x, o, y, sinus.